Thash presoj të fitojmë ne. Thash për mua janë të dy ekipet pak më shumë të një niveli. Do vendosin detajet, kush do gaboj më pak. Shpresoj që këtë radhë, radhës tjetër gabuam ne më shumë dhe fitoj Tirana. Shpresoj të gaboj Tirana, fitojmë ne. Si pas Agustin Kolës, derbi do të jetë një shfaqje spektakolare. Krahas projekcionit të të dy klubeve për këtë sezon, legjenda Bardheblu ka edhe një thirrje për të dy tifozërit e Kryeqytetit. Unë tem të si edhe Tirana dhe Partizani, këto janë dy ekipet që do luftojnë për tituj. Se i shofi qik më të organizum, dhe më i shofi më mirë se ekipet e tjera. Vetëm atë i them, se më tepër sot lynë tifozat të uzi njëni me tjetrin sa letarë në fush. Ti lejnë këto buda liqet e... Në zgoditur Bekaj, kapiteni Bitri, do të sritet kapiteni Bitri. Fitoj më i miri. Unë të kam thënë dherët e tjera. Unë se mori Tirana, do të mori Partizoni. Se mori Partizoni, Dinamo më kupton, se edhe në Itali. Juve, Milan, Inter, dungë të jenë 200 vjetë e japin Napolit. Se apo vinë gjithëtu, apo bëhet futbolik tu. Po vetëm këtë brezërit këti që kujdes, punojnë sa më shumë se futbolisti flet me këto, nuk flet me goj. E tifozat keni që kujdes. Ne japin atë bukurinë për shkallët e stadiumit, se është nësi, po mrapa më starin deri në të... Gjens Tomori ndalet edhe të lojtarët që mund të vendosin një derbi. Sigurisht, sulmuesit janë në qendër të vëmendjes. Po pa dyshim, sulmuesit do jenë, futboli bën edhe portierin e iherë bën gol, po pa dyshim, si që është të Enes Kuka, apo të Tiran, Gjigja se Seferi ka ik, që gjithem, gjithmonë sulmuesit janë në sy të sportdashve që për të ndjerë golin, po pa dyshim edhe lojtarët e tjerë do jenë determinant në gjohë. Mi po si do që të jetë, çfarë do që të ndodhë, një derbi është përkufizimi rivalitetit mes dy ekipeve që ndajnë të njëtin qytet, dhe më së miri, ndër vite na vjen e trashëguar edhe fraza që e karakterizon përballjen mes dy ekipeve të Kryeqytetit, Tiranës dhe Partizanit. Spektakli është i garantuar në derbi. Është një shprehje që përdoret zakonisht në derbi, i hudh dy bluzët në tokë, ato zihen me njëna tjetrën, jo më kur kanë të njerëz brenda të veshur.